Mirë mbrëma dhe mirë se gjemë shikues të nderuar me emisionin tonë dhe të juën të drejt për drejt provita. Duke marë parasysh faktin se s'ka tashmë një muaj që kur edhe kanë filluar, do me thënë, funksionimi shkollave ose viti akademik arsimor, ne vendosëm që këtë emision t'ja dedikojmë më të vegjelve ose më të dashurve tanë pra fëmijive. Sonte do të flasim për rolin e bashkëpunimit të bashkëpunëtorëve profesional në shkolla, sidomos me theks të veçantë në shkollat fillore, nga se varësisht se në për çfarë shkolla bëhet fjalë, ashtu edhe është roli dhe funksioni i tyre. Në studio kemi pedagog, psikolog, defektolog dhe mësuese, e cila njerit është edhe si një par përfaqësuese e prindërve në shkollë. Këtu i kemi përfaqësueset e shkollës fillore komunale, unë do them shkurtimisht shkollës Penko, në ndërkohë që tani vazhdojmë me prezantimin e pedagogës kësaj shkolle. Këtu kemi doktoreshën fal pedagogën Mukadeze Daci, mirë se erdhe në provita. Kemi psikologën në këtë shkollë, Lindita Kolali, nderimet e vija, mirë se erdhe Lindita. Mirë se gjeta. Dhe defektologën ose edukatorën speciale, tani ashtu më së shumti do me thënë edhe përdoret kjo shprehje, Valmira Arifi, dhe gjithsesi njërën nga mësueset dhe si që thash, prinde në këtë shkollë, Engjëllushe Ame Berisha, nderimet e mia dhe miserdhët në provita, shpresoj se do kemi çfarë të flasim sonte në kuadër të emisionit provita, rreth rolit dhe rëndësisë së juaj si profesioniste eksperte të fushave të ndryshme për mirëmbajtjen dhe zhvidimin arsimor në këtë shkollë. E dim se shkolla fillore Zdravkovski Penko është një nga shkollat me më tepër fëmijë në komunën e Butelit, dhe nëse marrim parasysh faktin se aty është domethënë edhe një shkollë sipas lokacionit që është shumë afër komunës së Çairit, dhe ndoshta kjo është një nga arsyet që kjo shkollë domethënë ka më tepër nxënës se shkollat e tjera fillore. Fillimisht me ju pedagoge, nga se spatëm hapësirë këtu të marrim edhe drejtorin apo jo të shkollës, kështu që besoj që në këtë kontekst disa nga këto çështje, besoj që ju do mundeni ti përgjigjeni apo jo. Shkolla jonë, shkolla fillore Petar Zdravkovski Penko është një ndër shkollat më të mëdha në komunën e Butelit, e cila numëron 1652 nxënës. Mësimi zhvillohet në tre gjuhë, domethënë në gjuhën shqipe, maqedone dhe në gjuhën turke. Me vetë faktin që shumë kemi nxënës, nga ata 1600 nxënës, ta marim parasysh se i kemi 3200 prind, prinde dhe kërkesat ndryshme, kushtet, si në çdo shkollë tjetër komunale, kushtet janë prafërsisht të njëjta edhe tek neve, ku mësimi ose realizimi i plan programit mësimor, ndonjëherë, ka edhe ngecje. Them do njëherë sepse kemi nxënës të më të ndryshmit. Nxënës duke fillu nga ata më të mirët diri ata më të lasdruarit. Edhe emri pedagog për gjithë edhe nxënësit, edhe popullin, veç është i pranuar dhe është i njohur. Mirë, por nuk e di pse, ka një far akcenti kur themi pedagog, diçka ke bë dhe do të ndëshkohesh. Jo gjithmonë ndodh ajo. Jo rastisht vendosëm që këtë temë të trajtojmë sonte në provita, që ju në sqaroni rolin e pedagogut, në cilat raste ju mund të ndërmerrni masa, qoftë ato edukative, arsimore, po pse ju edhe ndëshkuese? Përveç organizimit të plan programeve dhe përcjelljes së dokumentacionit pedagogjik që ekziston në shkollë, do me thonë ditarve, librave, amë, ne kemi edhe një farë programi që miremi me shëndetin e fëmijëve. Me thënë, kemi bashkëpunim me ambulantën, e cila në lajmëron për vaksinimin, ose në lajmëron për ndo një sëmundje që është momentale në atë rajon. Kemi bashkëpunim edhe me institutin për shëndet publik, po, ku pa tjetër se lajmërojmë nëse ndo një erë ka ndo një bakterie, ndo një sëmundje, për me i parandalu ato kushtimisht tanë epidemit. Tash në pasi që fillum nga shëndetësia, se edhe emisioni është me karakter shëndetësor,
Ne kemi edhe aktivitetet ndryshme, ku mbajnë ligjërata për nxënësit tan në kohën e pubertetit që ata të jenë të informuar për mirëmbajtjen e higjienës, qoftë ajo personale ose në klasë, në shkollë, për parandalimin e përhapjeve të smundjeve. Mirë, zonja Mukadese, do vazhdojmë sërish me juve, si pedagoget, shofim tani roli psikologët në këtë shkollë. Zakonisht kur themi se një fëmi duhet vizitoj psikologën në shkollës, disi edhe prindi lmerohet, edhe vetë fëmija e kështu me radhë, po jo gjdoherë, dhe me thënë, fëmija dërgohet e kështë psikologu i shkollës, por në këtë drejtim dhe doja dhe me thënë, ju na informoni gjithë shka që ka mendoni se është me rëndësi saj për këtë rolit, në cilat raste normalë ndërhyni dhe thënë ndryshe, si është një ditë pune një psikologu në një shkollë? Ti e të ngarkuar për sfillimin, po tash psikologu shkollor, ndryshon nga psikologët të tjerë që punon në institucionet të tjere, avall janë ato shëndetësore, qindra sociale e tjerë, pasi që psikologu shkollor punën e ti e bazon mbi kompetencat e bashkëpunëtorëve profesional të cilat janë të dhëna nga byroja për zhvillimin e arsimit dhe ligji për arsim fillor. Dhe parimisht, me thanë nëse duhet të japim një definicion general për atë se çka punon psikologu në shkollë, ajo është që promovon dhe zhvillon shëndetin psikik dhe fizik të nxënësve, e cila do me thanë jep një farë mbështetje dhe ndihmës të gjithë procesit edukativ arsimon. Nëse nuk ka bojë, zonja Lindita, edhe vetë gjatë regjistrimit dita e parë, kur dorëzohen dokumentet, një fëmi duhet të nështrohet një farë testi në... Jo, testi ishte para disa viteve, dërsa tani fëmija vetëm observohet në një lojë të lirë dhe në një lëvizje të lirë. Pasi që para disa viteve psikologët dhe pedagogët konstatuan se ajo par nështrimi një far testi mund të jetë stres situatë, vetëm fakti që nxënësi për herë të parë takohet me njerëz të rritur të cilët nuk i njeh, është stres situatë, para mendoni të japim edhe një test. Më thanë, neve bëjmë vetëm një vëzhgim, një biset të lirë, vetëm aty e observuam se si fëmija flet, si lëviz, si e ka të zhvillu me motorika, mirë po, gjithë shka është relaksuse. Dhe më thënë, testin nuk egzistojnë. Në regull, do vazhdojmë me Valmirën, thamë edukatore speciale, ose thënë më saktë defektologe, tashmë 2 vite në këtë shkollë. Mund të themi se është rrisise në gjitha shkollat publike, mos të themi tani se shpeshere dhe këto shprehje që për themi defektologe, shkollë normale, kështu me rallë, dhe më thënë, nuk e parapërqenë të gjithë. Kështu që rrisi është, ju jeni aty, tashmë 2 vjetë, dhe si do e këshit përshkua rëndësina një defektologu në shkollë, dhe pasaj do ndërlidhen edhe kolegët e ju, e se në fakt e vështirësoni, apo thënë më ndryshe e lehtësoni punën e gjithë atyre, se jo të gjithë nxënësi do me thënë mund të ndjeki një shkollë, ose tjena bashkë me fëmijët, paralelisht me... Atëherë, si qësë këtë edhe jo, defektologu apo edukatori special është një person, pjesë e ekipit profesionist shkollës, si risi, si diçka e redo, me thonë, jo vetëm në shkollën Penko, apo për Tarzakovli, po në gjithë Macedoninë. Më herët, jam pranuar defektolog, po jo me patjetërsuesh. Nuk ka qene do mëzdoshme, kemi pasur shkolla të cilat nuk kanë pasur asë njëherë. Do me thonë, nevojat kanë qenë gjithmonë, po jo se patjetërsuesh ka qenë të punësuat një defektolog. Tashti, me që ka filluar të zhvillohet edhe kuadri i edukatorit special, kanë filluar njerëzit të dinë më tepër edhe për nevojën ndryshet, apo për nevojën ndryshet të një fëmije me nevoja specifike, si që është për shembull çrregullime kufizime mentale, çrregullime në spektrin e autizmit, pengesa në të parë apo të verbër, persona me dëmtime në dëgjim apo të shordhër, me që ose me ndonjë nevojë të veçantë, të themi kështu, po, me nevoja ndryshe për shembull, me që ligji për arsim fillor mundson përfshirjen e këtyre fëmijëve në shkollat fillore apo në shkollat e rregullta, është e patjetërsueshme dhe punësimi apo
le themi punësimi i një defektolog apo edukatori special. Roli im në bashkëpunim me pedagogën, me psikologun, me prindin e fëmijës për shembull, si dhe me mjekun. Edhe me mësueset mos i harroni po. Patjetër, me mësuesit, mësuesia është edhe ajo bashkëkryesorja në atë rrethin ku do duhet bashkëpunim. Do themi shtyva, besoj se nuk e zini për të madha, apo jo, po mes mësuesi është ose mësuesi është mësues, po nuk harrohet asnjëherë. Domethënë gjithë ky bashkëpunim ndërmjet profesionistëve mundson përfshirjen apo gjithë përfshirjen, inkluzionin e fëmijëve me nevojë të veçanta në arsimin e rregullt. Do kthehemi ne në këtë sektor ose në këtë çështje pak më vonë. Tani t'ja japim fjalën edhe mësuesës Engjëllusha Ame Berisha, e cila kësaj radhe është edhe përfaqësuese e prindit ose të prindërve, nga se ka edhe fëmijët e vet apo jo në shkollë, dhe këtu është domethënë roli i dyfisht. Por, mos të harojmë se edhe shikuesit shumë shpejt do kenë mundësi që të inkuadrojnë në linje telefonike, flas për prindërit, për të parashtruar pyetje, për rolin e psikologut, pedagogut, defektologut dhe mësuesit dhe mësueses në fakt gjatë edukimit dhe arsimimit të fëmijëve. Tanë, Engjëllusha, mësuese je, do me thënë, sa në fakt ju bashkëpunoni me psikologën, pedagogën, tani më edhe me defektologën në aspekta edukimit dhe arsimimit të fëmijëve, por si mësuese? Si, dhe fillim, ju ndihmojnë apo jo juve mësuesve për raste të caktuara dhe në cilat raste? Do me thamë si fillim juve të cekët se ne mësim dhanësit, veç jemi një shtylla tash kryesore për edukimin dhe për emancipimin e matutjeshëm të një fëmijës ose në dhanësit, po flas tash edhe si prindë dhe si mësim dhanëse, me gjithat bashkëpunimi me stafin e shkollës, pedagog, psikolog dhe defektolog, është në maksimum, do me thënë nëse unë dë hasë në do një problem, me ndo një nëzënës, së pari shpresoj që do gjejmë zgjidhje në bas të bisedimeve me prindërit, së paku 2-3, do me thënë, faza kaloj në bashkëbisedim me prindërit, nëse prindërit e shoh se janë dakord, do të thënë janë dakord që ne të bashkëpunojmë me psikologun dhe me pedagogun, pasi që pak më parë cekët se te ne, pra ka shumë, nëse unë do të kërkoj nga një prind, nga një nxënës që për një çështje pa marr parasysh se çfarë problematike bëhet fjalë, që të da dërgoj në një vizitë, në një seancë te pedagogu ose psikologu, pa marr parasysh defektologu, mendoj se në moment fëmija në zënësi do të reagoj, do shqetsohet, pse, çka, ç'a bëna, pse vetëm unë, për atë shkak unë nga eksperienca pak më tepër flas se unë çdo herë bazohem në atë se kam një, do me tha, një lidhje të ngusht me prindërit, bashkëpunoj mjaft me prindërit, dhe dua që njëherë situatën falni, ta qetësoj dhe ta relaksoj në bisedë, në bashkëbisedime me prindërit. Pastaj kur e shohim që problemi vetëm nuk largohet, nuk ka sukses, atëherë shumë normal që do të kisha prapë në bashkëbisedim thash me prindërit, se mendoj nuk është e lehtë edhe për prindërin, pa marr parasysh thash se çfarë problematike i shfaqet fëmijës. Do të kisha kërku që të bashkëpunoj me psikologun e shkollës, pedagogun, normal dhe defektologun. Mos ta marrim si problematik, si diçka fëmia po çan, ose nuk po mundet, nuk po adaptohet, se kemi fëmi që nanat vinë dhe rinë nga një muaj aty derisa ti adaptohet fëmia. Është faza e adaptimit të klasës parë. Po ndrimi i klasës, nga pushimet verore, fëmija aq haron, edhe kur të kthehet i duket sigurisi. Ne shpesh herë praktikojmë edhe shkojmë i vizitojmë klasat, mos ta shohim nxënësit ose fëmijët shumë të vegjël që ne jemi të frikshmet ose zyra jonë është ajo zyra e frikës, e frikshme. E shohin ashtu apo jo? Se kam përshtypjen akoma e shohin. Në ndërkohë Elus Regjin, fal Mukadese, që disa sekuenca filmike të cilat pa të mundësi ti marrim aty për aty derisa qëndroi ekipi i Provitës, ti shohim thjesht të u afrojmë kushtet në të cilat punoni ju.
po edhe mësojnë nxënësit e kësaj komune dhe eventualisht ju mund të vazhdojnë me bisedën derisa shikuesit tanë edhe ndjekin këtë këto sekuenca filmike, po edhe bisedën e juaj, po. Do me thanë, zyra e pedagogut, psikologut, ose defektologut nuk është zyre frikshme, ose zyre që unë kam bë një problem dhe pa tjetër duhet shkoj. Ne shpesh herë prindët i thrasim, edhe nëse fëmiu i tyre nuk shëqrohet me moshatartë, ose gjatë pushimi gjatë rinë vetë. Po? Ajo është problematik, në thojza thonë, në moshën e tyne. Qka ka, ka ndo një problem, mos po kalon ndo një fas që ne nuk e dim që fëmija fshi edhe nga arsimtari, edhe nga mësusja, do me thonë kemi se zonja Angjellush është mësuse e klasve tulta, po ne kemi problemet matë mdhaja nga klasa e 6 deri në klasën e 9. Ku nxënësit fillojnë dhe shfaqin sjellje asociale, agresive, dinë edhe të rafen, dinë edhe të dëmtojnë shkollën, dinë edhe të thejnë, të cila që ne si shkollë pastaj marim më masa pedagogjike nëse ndodhin këto gjëra. Dinë edhe ti kim prej ore, ti kjenë mungesa të arsye. Mos dinë prindërit, po. Prindërit nuk e di, do me thonë momentin kur ne dojmë të bashkunojmë me prindin, normalisht, s'pari herë, është e njoftuar kujdestarja e klasës, ose mësuesja deri në klasën e 5, me gjithse këto problematika deri në klasë 5 nuk hasen. Po, nga klasa e 6 e më tutje, fillojnë e rritën, fillojnë e dinë të bëjnë probleme, fillojnë të bëjnë grupacione. Mu në këto raste, thatë prej klasës 6 deri në klasën e 9, sa në faktë me këto fmi që të themi të lasdruar, apo problematik? Është mosha, është adoleshenta. Adoleshenta, atër ku është këtu psikologja? Këtu është, psikologu, se ndodhin këto gjëra, që ta lehtësojmë situatën dhe edhe prindrit dinë si të reagojnë, për shembull nëse veç ta zëm një kujdestare i kujtohet që fëmija e tij duhet vizitoj psikologu dhe ose të merë ndo një masë ndëshkuese, dhe cilat janë masa ndëshkuese në kuadër të ligjit, nga se dikur ke qenë më ndryshe, gjithë kemi qenë zënës. Tani nuk u xhoni asti për ta asnjë fëmijës, asti mos flasim më. Jo, të qoni, ose të ngrit një dorë ndaj fëmijës, sa do që tjetë ajo edhe nëse qofë se është vetëm një, ose një vetëm një ngrejnë një kështu dikur më shuesit kështu në aboni neve, dhe ne tjeshtë e pranëm e mështë që tjenë normale. Do shta edhe me shikim, po. I kemi kuptu gjithë. Tani është ndryshe, tani nuk gudzon i fëmive, do me thana nësë një më një ushti. Para masave pedagogjike, gjithë shush se duhet bëhet një vizit, një farë këshillimi tek psikologu i shkollës, le të tregon për këshillimet. Nuk e di se Ana të informuar valë dhe prindërit edhe ju se në vitet e fundit këshillimi i prindërëve është i obligueshëm me ligj. Edhe ato janë rastet të saktuara kur prindja e ka me detyrë të vizitojmë psikologën e shkollës. Nëse pari prindi, e mandej nxënësi. Dhe më thënë, këto janë në raste, kur ka 3 ose më tepër nota negative, kur ka 10 mungesat pa arsyshme, kur ka 100 mungesat arsyshme, kur nxënësi manifeston një sjellje antisociale, asociale, ose jo morale. Dhe më thënë, si pas ligjit, prindi është i detyruar të i përgjigjet ftesës së psikologut. Në qoftë se prindi, 3 herë me radhë, nuk i përgjigjet ftesës së psikologut për këshillime, atëhere, psikologi ka me detyrë që ta paraqet deri tek inspektorati shtetëror për kundërvajtje. Dhe kjo është e definuar me ligjë. Ku është roli mësueses ose kujdestares në këtë drejtim? Mësuesja e detekton. Në më thënë, unë informatet e pare e marë nga mësuesja. E ka me detyrë që të më... Do të kyqesha pak në lidhje me këtë problematik. Do me thënë, unë personalisht, në qofë se do hasë në ndonjë ndëshkim me nxënësit, pa marrë parasysh se çfarë problematike bëhet fjalë, ndoshta do të hasë në ndonjë problematik me ndonjë nxënës që ka qenë komplet i shkëlqyeshëm, që ka qenë, do me thënë, mjaft fëmi temperament, ka qenë një shembull në klasë, dhe për momentin unë e vëreja se diçka ose është mbyllë në vete, ose nuk më funksionon, nuk më jep informata, nuk reagon, nuk më ndigjon, nuk më respekton. Gjdo herë filloj atë nxënës e përcjell, ja pushoj një javë, e përcjell gjatë tërë javës, qofë se ndoshta që themi ne shkurt ditën e ka pas ashtu sot.
fillojmë nesër, fillojmë pas nesër, mirë po kur vetëm vije, kalon një javë komplet, dhe me thamë 5 dite pune janë aty, për cilë situatën edhe ditën tjetër, aty unë vetë mund të zbuloj se me atë nxënës, diçka nuk është në regull. Pyes pari vetën, mos diçka ka ndodhë me mu. Mundojmë të shofë rethin, me kënë shëshëruar, si vepron, e shofë se dhe aty nuk funksionon. Marë në biset në zënësin, filloj me atë, të shofë sa mundem nxjeri prej fëmis, sa mundem nxjeri informata se pse po ndodhë kjo, pse aj është mbyllë, pse aj nuk është aj fëmi i busqeshur, aj fëmi temperament, aj fëmi ndoshta edhe pak ma i lasdruar. Kur shofë se as pak nuk mundem të nxjerë as gjë nga aj, atëherë normal se do të kërkoj prindin, unë preferoj që të janë prezent të dy prinderit, njësoj nana dhe babaj. Në bashkëbisedim ata, do të mundohemi që të nxjerim rezultatin pse na ndëshkon fëmija, pse ndështon, në qëfar aspekti. Mirë po, është problematika dikuherë që faqet, se ndonjëherë prinderit frigohen nga e vërteta, ndonjëherë prindrit nuk na japin informata se ne jemi njerëz, jemi gjithë familjarë, ndodhin gjana të bezdishme familjare, ndodhin probleme familjare, ndodhin që fëmija, pa ndoshta edhe problemin më të vogël që është fash në familje, fëmija si fëmi e ka përjetu si stres, si traum. Aty që faqet për njerë, do me thënë, bëhet edhe një farloj problemin në shkollë, nëse nuk ka bëjko. Aty kam problem se ndo njëherë prindrit nuk e tregojnë realitetin, nuk e tregojnë problemin, mund të themi, do me thënë, ne bisedojmë haptas, unë mjaftë mundohem të afrohem me prindrit edhe si shokë-shoqe, që haptas të flasim. Ka ndodhë në falë, ishim kështuk, ndodhë një mos marveshje në familje, ndoshta e ka për këtë shkak, ndoshta se pa marë parasysh, aj prapë është fëmija i tyre. Unë jam 5-6 orë, do të mundohem që ti përkushtohem maksimum, mirë po na duan informata më të hollëshishme edhe informata më të qarta nga ana e prindërit. Që të mundohemi ne... Dhe në kësi raste, bashkëpunimi është i patjetër sushëm. Që ne të mundohemi... Ju lutem, kështu se Valmira, jo që për ju anë shkallojmë, jo që se definitivisht do duhet edhe të bëjmë një emision në vete, do me thënë me këto, jo vetë me shkollën e juve, po edhe me shkolla tjera, të shofim se si, do me thënë, ju i trajtoni dhe si i mësoni fëmijet me nevojat veçanta, dhe në fakt sa ju indikmoni mësuesve, pedagogut, psikologut për të qenë aty kur ka nevoj fëmijet ose nxënësit me nevojat veçanta. Shkurt, ke apo jo kontakt dhe bashkëpunim me këto dy zonja momentalisht që janë ullu këtu, psikologën dhe pedagogën? Shkurt, vazhdimisht. Shkurt, vazhdimisht. Vazhdimisht, dhe me thalë, bashkëpunimi është i vazhdushëm, i patjetërsueshëm, sidomos për këta fëmijë që janë më specifik. Me prindërit si funksiononi? Bashkëpunimi duhet qëndron. Duhet qëndron apo qëndron? Qëndron, letë nemi qëndron, mesatarisht qëndron, jo se maksimalisht apo minimalisht e kemi atë bashkëpunimin, mirë po qëndron, letë nemi mesatarisht bashkëpunimi prind, arsimtar, bashkëpunëtor profesionist dhe gjithë ki ekipi që funksionon në shkollë. Ju kërkojnë gjithë, vetëm ti informoj shikuesit ose regjinë se mund t'i lëshojnë linja telefonike për atë shkollë sa na ka ngelur që nëse eventualisht ka nevoj për pyetje, për këshilla ose thënë më saktë, për gjithë shka që ka ju intereson, le ta shfrytëzoj rastin këtu, psikologja, pedagoga, mësuesja, po edhe defektologja, është këtu që ku e stëndëruar mu për këtë shkak, për të pasur mundësi që edhe ju, gjithë shka që ka keni në zemër, pëse të mos e thoni edhe publikisht, dhe din që të tri zonjat dhe zonjusha që linjat e telefonike janë të hapura dhe mund t'i pyesni, po edhe pse jotë nëse keni vërrejtje në adres të tyre, mund të paraqiteni dhe të theksoni gjithë shka që mendoni se është e nevojshme. Një problem tjetër është, shpesh herë prindrit ankohen të kë ose për sjedhjen e arsimtarve, mësuesve, kështu me radhë, nga në tjetër fëmijët,
e dini si ndryshe thonë në shtëpi, ndryshe thonë në shkollë e kështu me radhë, por me gjithatë shpeshherë kemi edhe konflikt kur edhe një mësues ose mësimdhënës sulmohet nga prindi duke u bazuar në faktin edhe të dhënat e një prindi. Ky është problem në vete. Si reagohet në këtë drejtim dhe shpesh ju si psikologë ose pedagoge si veproni me masa ndëshkuese vetëm tek fëmija apo ndoshta ndonjëherë kur e keni domethënë një koleg më problematik ose nuk e ka ditën, themi se edhe ju mund mos e keni ditën dhe pastaj fëmija i ka fajet, si reagoni në këtë drejtim dhe sa jeni domethënë profesionistë në këtë drejtim, pa marrë parasysh nëse qëndroni mirë me njëra tjetrën kur vjen puna tek një ndëshkim, nga se keni e ka bërë një gabim edhe një pedagog thatë vetë se jeni njerëz nuk e keni ditën, po kur kemi të bëjmë me fëmijët, këtu kujt i jepni përparësi, fëmijëve, kolegëve apo si reagon kjo? Fëmijëve, por më duket kemi linje telefonike. Rastet ndryshojnë. Rastet nuk është gjithmonë e prerë. Shohim se tash kush po paraqitet dhe eventualisht se çfarë do na pyesin. Alo, mirëmbrëma. Ju lutem, nëse na dëgjoni, urdhroni. Po, mirë mbrëma. Përshëndetje, urdhroni. Po ish aty ju për tel pak para, për në zonësit, ma te për du të mi dhëmë rëndësi asimtartë, se sa prindi, se për shemëll prindi mundat të ose në punë me konë, ose në konë në shpi, ose dishka. Po ajo është për që ata e ka, është i pagun për mimësun zëmëtit, ajo më dhënë duhet ma te për më dhënë asimtarë të rëndësi se sa prindi. Vego? A fajnë për ja qesin edhe prindi, ta e me konë që i e prëndësi prindi nuk e kishu në shkollë, hisë për e kishë mësuen në shpi. Shofim, është një pyetje që shpesh e dëgjojmë, shofim tani se si do përgjigjen mësuese dhe, por ju lutem përgjigje sa më të shkurta nga se ikin minutat, ne jemi më tepër veta në studio dhe shumë shpejt mund të kalojnë minutat. Si cilje ka rolin e vetë, dhe gjdo rol është shumë i rëndësishëm, edhe i mësim dhenësit, edhe i nëzënësit, edhe i prindit. Mësuesja shembol në fakt, e mëson 5 orë në shtëpi, por nëse ti nuk je kontrol mbi fëmijën tëndë, nuk ka një orar të caktuar, se kur du imbaron detyrat e shtëpis, se kur du vje në gjumë, atëherë si pritin se du të keni sukses. Dhe më thonë, po, edhe mësuesi, por edhe prindi, edhe nëzënësi. Nëse dikush për këtyre të treve, për kësaj triade, ngec, atëherë do të pësonë mësë të tepër më nëzënësi. Pedagoge? Do me thanë është e patjetër sushme. Qëfar do kështë të thanë? Bashkëpunimi, prindër, nëzënës. Është në naj dytë. Po, po. Ose mësuesi është, do me thanë, prindi. Dhe ne nuk kemi kur farë përgjëtsie kur i leshojnë fëmijët në shkollë. Po, është... Gjithë qka që ka ndodhë aty nëse nuk gaboj, tash sa duhet jetë kështu, unë nuk jam këtu, do me thanë, për të gjykuar. Thonë se gjdo lëshim, ose gjdo në gjarje, gjdo problem që ndodhë, fajet i ka shkolla nga se ka ndodhë në oborin e shkollës dhe në... Në varet për qarë vepër. Se flasim për nëzënës të mitur. Të nuk i kanë të 18 vjetë. Dhe të mos harojmë se ka veprat të cilët i bën nëzënës i dhe dëshkohet prindi. Pasi që prindi është tutor, kujdestar. Ju jeni këtu sonte për të na i dhënë këto informacione për cilat... Jo gjithmonë është ashtu. Prindërit pa tjetër, pa tjetër, për sukses të fëmijës, duhet të kenë kontrol ndaj fëmijës tyne. Si që cekje edhe Linda, do me thonë, ne nuk e dim, ne mund të japim detyrat ose mësusja, mund të jep detyra, e spjegon mësimin, i ledhaton, i donë diri me një kufi. Mirë po, nëse nuk ka bashkëpunim, edhe nëse nuk punojnë të tretë bashkë, prind, mësim dhans, edhe nxanës, nuk do të ketë sukses, ose do të jetë suksesi shumë i vogël. Ndodhë ndo njerë që ndo një fmi vjen në shkollë në ora 8 e gjysë. Do me thonë, te ne ose te mësim dhansit jep një pasqyrë që s'ka pas kusht kujdeset dhe ta përcjell deri te dera. Mësimin është diçka pak ma... Ma ndryshe, kemi nxanës të cilët nuk, ndoshta edhe nuk e kuptojnë historinë, ndoshta edhe nuk e kuptojnë matematikën. Mirë po, sjellja dhe edukata e pa ati nxanësit nuk vjen nga shkolla, po vjen nga familja. E mundet të përmirësohet ose të keqësohet në klasë ose në shkollë.
Mirë, po pa tjetër duhet bashkëpunimi. Si, po. Shofim tani se çfarë pyetje tjetër na pret. Alo, mirë mbrëma, nëse na dëgjoni urdhroni. Alo. Linja dështoj, shpresoj se do i shfrytëzoni në rastin të gjithë ata që po na ndjekin për të pyetur këtu psikologën, pedagogën, mësuesën dhe defektologën për gjithçka që u intereson atyre në aspekte edukimit, arsimimit dhe parandalimit të problemeve të mundshme ose thënë më ndryshe për ngritjen e suksesit të fëmijëve derisa ata qëndrojnë në shkollë. Thatë se bashkëpunimi është me rëndësi, por do doja domethënë që t'i ndajmë ca minuta që ajo vetë na informon Valmira rreth kushteve në të cilat domethënë mësojnë fëmijët me nevoja të veçanta dhe çfarë është ajo që ju do të kishit dashur domethënë ti sugjeroni ose ti informoni qoftë prindrit, qoftë organet kompetente, nga se me sa mësova vetëm 2 apo 3 herë në ditë në javë jeni në një shkollë, pastaj i ndroni shkollat. Kjo mund të jetë edhe rënd edhe për juve, po edhe mësuesit e fëmijët nuk ju kanë çdo herë këtu. Patjetër, atëherë, fëmijët me nevojat veçanta se si ka dhe më herët, inkuadrohen, kyçen në mësimin e rregullt. Në rregull, nëse kemi linjë telefonike. Kemi linjë telefonike, po disi, po alo? S'ka dhe. Alo? Alo, mirë mbrëma? Ju lutem, nëse na dëgjoni, urdhroni. Alo, mirë mama, shumë pak vë dëgjoj juve. Ne po ju dëgjojmë, mund të parashtroni pyetje? Kësa, desha të vjeç psihologën. Po? Bëhet një pyetje për psihologën, po të pyetja për i për vajzën time, klasa e 4. Po, vetëm të rrani. Po, që me ti në Suesia, të pyet në gjënësën, të ti thot në gjënësën, vajzës time, me në gjithë klasën, të jetë besimin, të të ma jetë një besën, se kur qëni në shtëpi, të mirë një avdes dhe të bini të fleni. A kuptoni? Pas ke dhe rësë të ti, po, dhe me thënë po, për qështje fetare më tipër? Po, kuptoni shte e mirë. Si, vaj, në zënë që t'ja ope besën, se ko të shkuj në shpi, pa? Do marin avdes, pa? Si për të falur dhe pa? Të bini të fleni. E para pitje dhe dita, vetë kam pa, kam shku një mbledhe, para mbledhe, kam shku të shovajtë dhe nëse ashtë në si shkonë punja, në Suesia, nuk në simit, bagadon librat, ato gjithë bëjnë patera, ato në dorë, ledzojnë, do më tënë, ajo në shminkove. Ajo ishtu në shminkove nuk në simit. Në Suesia. Dhe mendojtë ato në Suesia të duhet psihologja, shkujnë të psihologa së parinet, të kontaktohen me psihologën, po ma të nejna ne të kontaktoj me prindit, për ne edhe nga si prind me psiholog. Falim derit për paraqitjen, do me thani kishin dy segmente. Falim derit, jo rasisht është linja për telefonike, për ti parashluar gjitha të probleme, po. Në regull, kemi dy qështje, urna. Pak sa u habita, mirë po në regull, të ja përgjishe. Po. Riptësisht është e ndaluar, të diskutohet në qështje fetare. Valë, do mare, vesë, nuk do mare, nuk ka të bëja me mësimin, ka të bëja me fenë, dhe neve jemi në shkollë për të mësuar dhe për të edukuar. Qështën e fenë e lamë si zgjedhje personale e nëzënësit e prindit, do me thënë, jo, nuk është në rego. A se si mësë që të shmënkohet në orë të klasës, kjo pak si më habiti? Po ja që, do me thënë, zëtriju e ka parë dhe... Do me thënë, atëre... Këtu kemi edhe... Përdorimin e telefonit, derisa fëmijët shkuan do një hartim të zëmë ose një tem, do shta mësuesja, ja, tani gjithë jemi me telefonata, ja, e rras konkret, ja, edhe unë, derisa jam në emision, dhe më të nëshë bërë pjesë pandar, e pandashme, e funksionimi tonë, këtë kontekst shpesher, do shta edhe mësueset harohen në telefonit kështu me radhë. Kemi edhe kontër të më tjepër probleme në zënësit. Urnon, po jo e rrasisht në isë tregoni cilat janë probleme që të dim edhe si të reagojmë, si të zgjidhim tani. E kuptoj se jeta është shumë e rëndë dhe shumë dinamike dhe prindi do në të jetë gjithmonë në kontakt me nëzënësit. Valë ndoshta do të largohet për mësimit më herat ose ka raste kur prindi e kërkon nëzënësit dhe thotë në dëgjam në të shkosh në shtëpi për të shkosh të gjyshe atë daja ose të tezja dhe po, është për komunikim, duhet, mirë po në shumë raste keq përdoret celulari nga ana e nëzënësve. Dhe më thënë kështë shpërdorët, pasë që kyqët në rjeta sociale, ka pasë edhe raste ku janë incizuar arsimtarët në proces të mësimit dhe ato incizime ka ndalë në për rjeta sociale, që nuk është aspekt e pëlqyshme. Por me ne mendojnë si shkollë, që të nërmarim një regulore për përdorimin e celularëve, e cila duhet të miratohet nga këshili i prindërëve. Pa.
deshet të ndërlidhesh nëse nuk gaboj, po nga regjia më bëjnë me dije Angjëllusha se kemi linje telefonike. Unë thashë ju jeni këtu para si gjithash për hir të shikuesve dhe ata çdo herë kanë përparësi në provita duke ju respektuar juve si të ftuar apo ju ardh. Alo? Alo? Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhroni. Është të paraqitur në lidhje me këtë fjalë që keni ardhur. Në sketch, mësuesja ose pedagogja, që i paska thonë të fëmijët, mu pasru, pa është mirë mu pasru, a është mirë për shemëll me konë, me, du të thonë me konë me ishë mësë me konë e pasru, me ra me fejtë, një, e dyta pa kërfare e ndjekë edhe një bakë, një prindër, i akuzeke profesorët ose mësuesët ose ato pedagogët i akuzeke se, se duhet për shembë mësusja ose pedagogja duhet fëmijën e filanit me mësue e me eduku. E baba në shpi duhet me netën, po e mësusja i ka 35 zonë, 40 zonë si ka, qysh ka mi mësuat, ku ka ko, ku ka orarë për mi mësu. Por ashtë, për atë ashtë fjerë thonë që prindrit ma shumë duhet mu pregradit edhe mi mësu fëmijët e vetë, jo mësusja, mësusja shumë urët 4 orë në ditë mi mësu ato. Dhe qatë dhe shumë lemë, falemderit. Në falemderit, komentem? Nuk ishte pyetje, po komentim. Komentim rregull, megjithatë, domethënë Angjëllusha mund vazhdosh derisa kemi linje telefonike, atë mendimin nëse nuk e harove po. Celularëve që domethënë zakonisht ankesat ndaj na gjuhën neve, domethënë mësueset arsimtarët përdorin gjatë orës të mësimit celular, është fakt, domethënë është fakt, përdoren, mirë po nuk edhe ne kemi pak të ranë që të kyqemi dhe të mirë kuptohemi nga ana e prindërve. Pasi që ne se cili funksionojma me celular të cilat kemi edhe internetin e wifi-n, gjitha gjanat i kemi të kyqura në për celular. Mirë po, ne zakonisht tashma kemi filluar të funksionojmë me këshillin e prindërve dhe me disa prindër në mënyrë të formimit të një grupe ku të gjithë prindërit i fusim në atë grupë dhe shpërndajmë informacionet kur keni nevoj apo jo që kemi nevoj për momentin. Edhe tashti vi do njëherë deri të mos marveshtja me prindërit, për shembu, unë e kuptoj, jeta është dinamike. Kuptoj se në kohët tona dhe në kohët maherët, së paku fëmit kanë qenë me nana në shtëpi. Dhe me thanë, nënat shumë pak kam punuar dhe fëmit së paku e kam pas afërsin, dashurin dhe përdheljen e nanës. Tash kuptoj se shumica e rasteve punojnë të dy prindërit. Kuptoj raste ku më paraqitet në orë të mësimit ose në orët e vona, ku ka ndodhë, prindi më kërkon diçka që t'ja plotësoj nxënësit, në regull, në raste konkrete, prap. Mirë po, aty vijë në konkludim se unë, tash në këtë anë, bëj mirë për një nxënës se është lut nana, baba, prindi, tutori, pa marë parasysh kush, nanën tjetër, kur vëzhgon prindi tjetër, më vëzhgon me sy tjetër se në orë të mësimit përdorim celular. Aty ne jemi mes dy, që thëj mes dy zjareve. Po nuk e kontaktove prindin, do në paraqitet, nuk e kontaktoj. Po duhet, s'pako edhe ju të informoni prindin se jo në gjitho ko... Informojmë, pa marë parasysh, jemi në shtëpi, edhe ne jemi familjar, informojmë, si do mos në orë të mësimit, po shumë raste ndodhin gjatë orarit të punës në orën e mësimit. Ju lutem kështu ka ndodhë, ju lutem shife këtë, ju lutem sugjeroje për këtë, gjdo gje e kuptoj. Po, bim në konkludim me palën tjetër. Në këtë palë, unë e plotësoj dëshirën e prindit dhe të fëmijës, në anën tjetër, revoltohet prindit tjetër se, si tha zotriu, ju jeni mësuese, duhet t'i mësoni, se për atë jeni të paguar. Në regullë, unë pajtoam, unë e kam zgjedhat profesion edhe pajtoam atë, unë duhet t'i mësoj në orarin tim atë 4 orëshin apo 5 orëshin. Mirë po, unë nuk mundem të edukoj një fëmijë që vije nga një rreth familjar, pa marë parasysh, i ndëshkuar, apo i një rrethi intelektual, se unë asë njëherë nuk jam pajtu me atë, si prindi ka ko dhe gjenë ko të shoqërohet, gjenë ko për ndeshje sportive, gjenë ko për telenovela, e asë njëherë nuk pajtojmë, si nuk pati ko të ullet me fëmijën së paku gjysore një orë, të kontrolon fëmijën se a ka së paku detyra shtëpije, ose së paku si ka kaluar ajo dit e
fëmijës së vetë. Do me thanë, unë aty nuk mund të luaj rolin 24 orësh të prindit. Prindi është pasqyra e fëmijës. Nuk mund të dikush të më bindë se nëse funksionon trekëndshi, prind, nxënës, arsimtar, edhe nuk do të ketë sukses. Sukses do të ketë, por atë unë gjdo herë dua që të bashkunoj me prind. Për rregull, tani i thash një pyetje tjetër. Ju jeni edhe mësuese, edhe prind. Edhe sa tani këtu se shpesher prindit mund thonë ajo e ka shumë lek, nga se e ka fëmijën aty, i njef gjithë dhe ja 50 vinë si mësove, si mësove. Kemi rastet të këtij kur gjikohen. Kemi, po, gjikohen. Qëndron kjo kështu apo jo? Jo, si është një prindë shumë rigoroze. Se duket edhe ju jeni edhe nxënës edhe prindë po në të njëjtën shkollë. Është kundërta. E keni privilegje apo keni kundërta? Jo. Se edhe për ata shpeshherë kemi, domethënë. Asnjë. Ndoshta është edhe më keq se nuk mundesh me kërku, nuk mundesh me reagu si prind shpeshherë. Fëmijët e tanë janë edhe më të, ndoshta, edhe ju më stem tash maltretuar, mirë po fëmijët tanë gjdo e shqipë... Më të i për janë në bikqyrje, më mërmenja, nga se... Shkaku se ti vetje aty, vetë prezanton dhe ke post të mësim dhënësit, e tash po ti e lejove vetën që fëmija ytë nesër, mos të tregon rezultate dhe mos të jetë i edukuar në një bazë, të më thanë, Çfarë shembull do jetë doni të thoni për fëmijët? Çfarë shembull Valmira, lutem nga këtë vështrimi juaj gjithçka që mendoni se duhet ta theksoni në këtë emision, urdhnoni. Atëherë për të pasur sukses, inkuadrimi fëmijëve në nevojat veçanta në shkollat e rregulla, në rregull ta duhet ta ceki se duhet të ketë punësuar defektolog në çdo shkollë. Jo një defektolog të jetë në 2-3 shkolla, e pastaj në asnjërin prej shkollave të bëhet ai inkuadrimi si duhet. Por e patjetërsueshme është këtë të punësuar në çdo shkollë që të mund, domethënë, ai defektolog të jetë prezant çdo ditë. Nuk mund për shembull të hënën ndodhe diçka, të martën unë të mos jem, e të martën mos ndodhe asgjë. Mund ndodhe për shembull të hënën kur jam unë të mos ndodhe asgjë, po të martën të ketë më tepër fëmia nevojë. Çfarë bën ju derisa jeni aty me fëmijët? A qëndroni në orar të caktuar ose në orë të mësimit apo si funksionon? Më duhet patjetër ndonjë ditë të vizitoj. Jeni të mirëseardhura. Njëra prej detyrave do me thanë kryesore të defektologut apo edukatori special është asistencë në klasë. Mirë po, bia, jo? Asistenta në klasë është në bështetje e fëmijës në basë nevojas. Nëse fëmija për shembull ka vështirësi në realizimin e proceset edukative arsimor, ashtu si që duhet, në basë aftësive dhe mundësive ti, atëherë defektologu, edukatori special duhet ndaje një orë, një orar caktuar, për shembull brenda një orë apo dy ore, që të rrihet ta mbështes, t'ia lehtësojë në një farë forme procesin edukativ arsimor, duke ia përshtatur apo përputhur në basë mundësive dhe aftësive ti. Gjëja tjetër është të prapë duke u bazuar në aftësitë e fëmijës, marrim për shembull fëmijën punë individuale. Kam një kabinet, një zyrë në shkollën Penko, do me thonë ku punoj individualisht me fëmijët, sipas aftësive, mundësive dhe nevojës fëmijës. Ka fëmijë që ka nevojë të punojnë çdo ditë javës individualisht, ka fëmijë të cilët ka nevojë të punojnë vetëm një herë në javë, ka fëmijë që ka nevojë të punojnë 2-3 herë. Do me thonë varësisht nevojës, e organizojmë maturarin bashkëpunim gjithmonë me prindin. Nëse prindi nuk ka pëlqim, do me thonë me nënshkrim, me pëlqim gojor, nga ana e prindërve, se fëmia mund të vijë vizitoj edukatorin special jashtë mësimit. Do të thonë, jo ta nxjerrin nga mësimi, e kemi të ndaluar ta marrin fëmijën, ta nxjerrin nga mësimi apo ora mësimore. Vetëm nëse ajo është e lejuar nga një institucion përkatës, për shembull prej ku fëmia ka mendim nga mjeku. Nëse lejohet ajo gjë, do të thonë, vjen prindi me dokument se fëmia mund nxjerrat nga mësimi mbas diagnozës apo mendimit që i është dhënë, atëherë mund ta marr një orë, maksimumi një orë. Jo më tepër. Por domethënë gjatë gjithë kohës fëmia është në orar të plotë apo jo të punë. Edhe ne gjithë më intereson, ndoshta është çështje private, po s'do e mirë njëun kështu se është për të mirën e fëmijëve. Juve domethënë ju ka angazhuar komuna, Ministri i Arsimit apo ndoshta vet prindërit Jo, jam e punësuar dhe me thënë nga ana e komunës. Nga ana regull, gjithë shka që në kanë regull. Atër, se nuk e dinja thasë më zvalë duhet edhe prinderit u amajnë dhe me thënë juve, si them, të bajnë logarisit duhet ju paguen apo jo, se vështire kam e të vërtit. Jo, nuk e shtashtë dhe me thënë, jam e punësuar nga komunës. Sa gjithë mësuesit dhe fëmijët janë të socializuar me fëmijët tjerë në zënësit me nevojat veçanta, dhe si i kanë pranuar dhe apo i pranojnë dhe si do i kishit komentuar, po edhe ju, si psikologe, bani do me thënë ligjerata, i mësoni fëmijët se kur gjo nuk është më ndryshe se ne e thjesht? Do me thënë vite me rrasë,
praksa ime po në këtë shkollë është 13 vite, dhe njëve 13 vite kemi fëmi me nevojët e posashme, ose fëmi të cilët kanë janë të kufizuar. Kanë një nevojë ndryshe. Po, kanë një nevojë ndryshe. Edhe është interesant se neve asë njëherë nuk kemi pas problem për nëzënësve tjerë. Dhe me thënë, neve o japim roli nëzënësve tjerë si tutor, si kujdestar, të cilët do të kujdesen për nëzënësin, dhe atë nëzënës me nevojët e posashëm, neve paraqesim se nëzënës i cili ka nevojë për pak ndihë. Dhe deri tani nuk ka ndodhur që të kemi ndonjë problem ose që ta izolojmë. Po, në rregull, shkojmë sërish me telefonat, shohim tani se çfarë pyetje presim. Alo? Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje, urdhroni jeni. Përshëndetje juve, ju falenderoj gjithëve juve që jeni aty. Faleminderit. Po, të thjesht desha vetëm ta falenderoj mësuesën. Nëse të ishin gjithë mësuesë si ajo, shumë do ishim na si prind. Shumë më të mirë, shumë më të rregull, shumë më të po si janë gjithë ashtu mësuese si janë ajo. Kam respekt maksimum ndaj mësuesës i bashkandit në çdo fjalë, në çdo fjalë që thotë është e drejtë ajo që thotë ashtu, po si janë gjithë si ajo. Po si janë rastin pyetni, këtu kemi edhe psikologën, pedagogën, eventualisht bën një. Kam respektin ndaj gjithëve, po si sa të them, mësuesës të janë si mësuesë si ajo. Gjithë mësuesë të janë si ajo. Shumë të kesh mirë, edhe për ndjeve të ishim më lepë edhe për atë. Moral qindën atë imësuse si është ajo. Edhe se si janë në atë lokal, ku gjithë dhe janë nga një anë atë jetër, nuk kali atë se një pas një, po nga fjallët, dhe në që te janë gjithë imësuse si është ajo, shumë dhe ishte më lepë edhe për ndjeve si prind, edhe për në zënsit, edhe për atë që ishim imësuse. Moral qindën që sot imësuse të reja si janë shtaj, zote në lujtë, ndishka pamë. Kam atë për fjalë se të imam më shumë për respekt dhe gjithve juve, si do psikologja, të në punëm psikiatër, dhe shumë fjalë i bashkan gjithën shumë mirë. Faleminderit për paraqitjen, po. Respekt dhe gjithve juve. Po, faleminderit. Thatë se roli psikologut, pedagogut, mësuesis në shkolla fillore është më ndryshe se në ato të mesme, që të thotë që doli edhe një temë tjetër dhe të duhet të vizitoj psikologët, pedagogët edhe në shkollë të mesme, të shofim se si, do me thënë, atje duhet të reagojmë dhe ku është të rëndësia bashkëpunimit me prinderit, kur e dim se më veç nëse fëmija është mbi moshën 13, 15, 16, edhe 18 është pak si më i panvarur dhe është më probleme edhe për ju, si psikologë edhe për prinderit, apo jo? Lindita, nga këndvështrimi juaj, apo ju më ka dese, do doja dhe me thënë që edhe ju t'jeni pakës më të lirat që të shprekni edhe ju problemet me cilat ju për përbalin, nga se ne, për shemull, unë mund t'ju pyës, qëfar mua më intereson, por do doja dhe me thënë që t'a shfrytëzojmë rastin dhe këto minutat, më stem të fundit të emisionit që na ipni ju ato porosi, ato këshira, ato mesaje, ose thënë më ndryshe ti, ti në informoni me gjithë shka që ka mendoni ju se ne nuk e din, dhe me thënë si prinder, si mësim dhënës, si populat. Po të mos ishin nxënësit, po të mos ishin fëmit, nuk do të ishim as ne. Ne jemi aty për ata fëmi, për ata gjenerata të reja. Me mishëm e shpirt mundohemi, si ne, si bashkëpunëtor profesional, si edhe mësim dhënësit, që ta japin maksimumin. Tash, ne e servojmë. Dikush e merë më pak, dikush më shumë. Dikun me zorë, dikun me qefë. Jo gjithmonë zyra e frikshme pedagogut dhe psikologut është për ndëshkime ose për marjën e masave pedagogjike nëse ti ke gabu diçka. Qofta jo i ke nga, do me thonë, mungesa për arsye, nuk je sjellë mirë me arsim të artë, e shumë gjëra. Mirë po ne japim edhe lëvdrata për nxënësit e mirë, ku i shtym ata të marim pjesë në përgarat ndryshme, prapë normalisht në bashkëpunim me arsimtarët për katës, do me thonë nëse është i mirë në biologji, shkon fëmija në gara biologji, dhe ata në zënës ne i lavdrojmë në për mledhje. Një qështje pa tjetër e kam, do me thënë, t'ju pyes, nga se kemi plot pyetje, po me të vërtit koha është e kufizuar edhe për emisionin tonë, nga se zakonisht gjatë aty ka 60 minuta. Ndëshkimi arsimtare, shpeshherë kemi dëgjuar se prindrit këshi dhe i prindrëve vendos dhe mbledhë grumbullon në shkrime për ta zëmë ja mësuese në Angjëllusha, nga se mësuese në Angjëllusha sidhët, do me thënë, mënyrë të palakmushme, ose
themi është zakonisht me nerva. Ju marr shembull juve që të mos malet. Okej, shkruani ju lutem jeni këtu. Jo, jo, jeni këtu dhe shumë lehtë kam domethënë tem janë një mësuese për shembull kohëve të fundit azëm nuk është në rrjedh me mësimet dhe mbledhin shpesh peticione për ta ndryuar ose për ta ndëshkuar dhe këtu domethënë prindrit nuk janë ata që mund vendosin, por duhet ta paraqesin rastin tek pedagogu, psikologu e kështu me radhë. Keni raste të këtilla apo si funksionon kjo? Ka. Ndëshkimi i mësimit dhe nëse kush vendos se duhet një kolegi juaj të ndëshkohet ta zëmja një mësuese ka bërë një herë lëshim 2-3 herë dhe nuk përmisohet. Vepra penale për mësimdhënësin të shkohen nga ana e drejtorisë. Do më thënë, neve më vetëm mund të këshillojnë mësimdhënësin. Se këtu ke bën gabim, ke qenë ndoshta nervoz, ose nuk e ke pas ndoshta ditën e mirë, me këto nxënës duhet të sillesh kështu ose ashtu. Do më thënë, unë këtë rast mund të këshilloj mësimdhënësin. Paraqitën, mandej, mirën masa, edhe vepra penale, normal. Kemi këtu duhet ju të na sqaroni ose të na jepni një dilemë se kemi të bëjmë me fëmijë problematik, hiperaktiv apo të llastruar. Nga se për ne prindërit tani gjithmonë themi lirisht se disi jemi më të afërt me fëmijët, disi më tepër flasim me të, u besojmë fëmijëve kështu me radhë dhe shpeshherë për ne ndodh që mësuesja ose mësuesi ka fajet. Si mund ta dallojmë se një fëmijë është problematik në atë klasë dhe se fëmijët tjerë po pësojnë nga ai fëmijë. Kemi raste të tilla mos të plot. Kemi raste dhe duhet të bëjmë dallimin neve nëse është i valli llastuar, nëse vetëm ka manifestuar një vepër e cila nuk është e papëlqyeshme, se për neve nuk ekziston nxënës i keq ose i mirë, po neve e akuzojmë veprën. Këtë vepër nuk e ke të pëlqyeshme, nuk e ke të mirë, po ti si person, si nxënës je shumë e mirë, kështu më të tje. Sa i përket termit hiperaktivitet, do të thënë që ta emërtojmë një nxënës se është hiperaktiv, e duhet të jetë i diagnostikuar, do të thënë duhet të ketë diagnozë. Hiperaktiv dhe diagnozë, e di se vetë po ju pyes dhe vetë po ju ndërprej, po kemi shikues, okay. Që besoj se nuk do ma zini për të male, alo? Alo? Alo, nëse jene në lidhje, urdhroni? Alo, mirëmbrëma, urdhroni, po ju dëgjojmë? Do shta me u pjetë diçka, është ju shumë mirë, po flitni, po edhe ne kemi qenë në shkollë 1960, ne kemi së shkollë. Po? Po, këto fëmijë janë tash që vinë në klasën e parë kanë ato çantat 9 kg. Edhe këtë kurrizin e shtrim, a shumë material gërpohet te këto nxënësi tash ka është punë. Po. Ma shumë mjekët po thuan për çfarë ato çanta që kanë librat janë të shtrembuar kurrizi. Vegu, ishte koment, po edhe lirish mund të themi se dalon, edhe është e vërtet një gjë e tillë se i kanë çantat të rënda. Shumë programe ma tashës, a gjanë sish mësua të aqkave në Austri i kanë punu, edhe a gjë i shofë që nuk ka shumë material sa ka këtu në Macedoni. A që i mbaj në për shkolla, në për këpi, po falimberit, konstatim e vend, shofim tani dhe një pyetje edhe, pyetje konkrete që ta dim se... Unë ju përshëndes, më falni për pyetje në... Jo, pyetja ishte shumë konstatim e vendosht, mendoj edhe unë definitivisht një gjë e tillë, po ja që plani arsimor është i tillë. Çfarë do kishit thënë ju në këtë drejtim? Plani i vështirë. Bani çantat, kujdes. Normal. Kushtet janë në pyetje, si duket po nuk i kemi të drejtorët kompetencës. Është fakt se mbajnë çantat rënda, është fakt se me një lëndë ne fokusohemi në tre libra, është fakt se e kanë shumë arancë ne në kohën tonë kur kemi mësuar, mirë po ne mësimdhënësit punojmë me plan programin që na servohet, edhe kemi pa tjetër që t'i sugjerojmë nxënësit edhe prindërit që të kenë kujdes në raditjen e orarit të fëmisë, pasi që unë vetë, nëse një nxënës më vjej pa pregaditur e ka haruar librin ose fletorën, paka shumë do t'a qortoj, sepse nuk ka qka të punon më ndej. Thash edhe një herë dhe prap do të them, ne mësimdhënësit aty nuk kemi qka të bëjmë, nuk mundemi të marim masa tjera. Sistemi është ky, neve na servohet plan programi dhe ne punojmë si mbasur. Pa tjetër e kanë të realizohen edhe këta e kanë madhë vështirë.
Jemi në fund të emisionit, do doja, do me thonë, si cilja tash fatkeqësisht do them kështu, po nga një minut të përmbydhim këtë provit të sontme, me ato se si ju do e kishit komentuar ose si do të kishit pasur qef të jetë, ose duhet të jetë sistemi shëndetësor dhe të kemi, do me thonë, një shkollë të mirëfillt, një program mësimor dhe këto çanta për shembull të rënda që janë për fëmijët, ato i mund t'i shohim ne vetëm nëpër filma, ndoshta në shkollat private nuk. Urdhani? Aq është popullata, aq janë shkolla. Do me thonë, kemi numër të madh në nxënësve, ku deshëm ose nuk deshëm, diku do të dalim gabim. Kur kemi të bëjmë me shumë nxënës, objekti shfrytëzohet maksimalisht, ndoshta edhe për mësimdhënësit është pak problematike se ti e ke në për disa klasa me 20 nxënës, punoj me 18, ndërsa ty të servojnë maksimumi 34, ndoshta 3-4 nxënës në një bankë. Do me thonë, ti si ke me qenë produktiv, ose si ke me qenë e suksesshme në atë punën tënde. Shumë janë suksesshëm se në çfarë kushte punojnë. Fjalë për mbyllëse? Po tani, me rend, kush si... A mirë, do më thamë, do koncentruam të roli imi psikologut, do kisha një apel për prinderit edhe për të gjithë në dënësit, që mos të hizitojnë që të kërkojnë shërbimet edhe këshillat e psikologut, pasë që psikologut nuk është një gjykatës suprem, nuk do t'ju gjykon, po unë jam këtu për ata, që së bashku t'i zgjedhim problemet. Që është e të... Në gjithusha, mësue se prinde? Si, përfundim dhe kisha desh njërë të them se profesionin e respektoj dhe e dua maksimum. Jam e bekuar që punoj me fëmi, kam paka shumë si pike dokt kur bëhet fjalë për fëmi, do shtanë do njërë edhe pak jashta kontrolës reagoj. Mirë po për të punua në ditën e sodit, pasi që po flasë se jam edhe prind, është pak më rëndë, se fëmi tonë jam pak më të lastuar, mirë po i kemi shumë të mirë, i kemi shumë të logikshëm, i kemi shumë të menqur në atë aspekt, unë për vete gjdo e them, jam e bekuar që kam këtë profesion, dhe më në duhet vetëm dashuri, vullnet dhe durim që ti nxjerrim ardhmërin ton në një rrugë të drejtë. Mirë? Faleminderit. Atëherë, unë do i bashkangjitesha kërkesës lindës psikologës, do me thanë, pa marë për asysh, prind, arsimtar, psikolog, pedagog, të kërkojnë, din të kërkojnë, ku shohin një fëmi që ka nevoja pak më ndryshe, që ka pengesa pak më ndryshe, din drejtuan dhe të orientuan të kërkojnë ndihmën e duhur, sepse edhe ata fëmijë mund të arrijnë, mund të jenë pavarur, mund të kryejnë një shkollë fillore por edhe të mesme dhe mund të punojnë një profesion të caktuar. Po, zonja, zonjushe, ishte kënaqësi që kem në provita sonte, shpresoj se sa do pak u munduam që rolin e juaj të afrojmë shikuesve tanë dhe në këtë kontekst do me thonë të ne patëm edhe apo ju edhe prinder të cilët u paraqitën shikues, dhanë disa nga vërejqet, këshillat, komentet e tyre dhe me shprej se sërish do me thonë gjderët kur do kemi nevoj për temat të këtila ne do ju kemi këtu në studio, unë ju falemdroj dhe ju dëshiroj do me thonë suksese të mëtejme nga se me të vërtet fëmijet tanë varen nga mësuesit, ardhëmëria tyre në varet nga mësim dhënës. Faleminderit. Shikues të nderuar, do që të këtë provit sontme, besoj se sërish do të takohemi me temë dhe tëftuar tjerë. Deri atëherë, mirëmbëjtje.